Kreditimi dhe partneriteti publik-privat shihen si zgjidhja më e mirë për plotësimin e nevojave për realizim konkret projektesh nga vendorët. Kjo kërkesë është bërë nga Rion Veliaj si përfaqësues i shoqatës së vendorëve në kuadër të konsultimeve për ligjin e ri fiskal vendor. Për Veliajin, negocimi i insert taksash me qeverinë si taksa e tabelës apo e pronës janë nonsense që duhet të marrin fund. Nisur nga trendi pozitiv i financave që vendorët marrin nga buxheti i shtetit për 2016-ën, Veliaj deklaroi se është trend pozitiv, por ende mbeten të fundit në rajon me diferencime të mëdha. Ne duam gjithashtu që brenda këtij tavani të ketë një mini tavan 5%, 10%, 2% që është ekskluziv për pushtetin vendor. E dyta, liria që bashkitë të hynë edhe këtu qeveria meriton një falënderim, të paktën ne si Bashki Tiranë kemi pas përkraje që të futemi në partneritete publike private. Ku për financat që ne na mungojnë dhe që nuk mund t'i aksesojmë në treg, të ftojmë sipërmarrjen, të ndërtoj shkollat dhe ne të shpenzojmë eksaktësisht çfarë harxhonim çdo vit për shkollat. Po kësaj here jo për të ndërtuar nga një shkollë në vit, po për të marrë brenda një viti 25-30 shkolla dhe pastaj për t'i paguar me të njëjtën shumë vjetore, por si këste në formën e një leasingu. Marrëveshje të tilla partneriteti publik-privat ose ESCO besoj që janë e ardhmja për shumë shërbime të cilat i kushtojnë në mënyrë të jashtëzakonshme bashkive për t'i mirëmbajtur dhe për t'u siguruar që këto shërbime jepen për qytetarët. Gjatë këtij takimi konsultativ që mbështetet nga USAID, Veliaj shprehu bindjen se ligji fiskal vendor do të miratohet brenda vitit, që qeverisja vendore të ketë mundësi të bëjë kalkulime konkrete për buxhetin e ri vjetor.